ama për para feja apo zote i ndërum këshila parë që të epa është fjallën feja edhe zote apo emrat të shkrysh me të malë dhe të feja mund të shkryu të me të vogël por të fjallën zote gjithse, ose të emri zote gjithës me të madhe Nëse, kjo vetëm si dobi me rëti ose të tjertë e dyta themi Allahu Gjeleshanu e ka qu fin feja është e zotit edhe feja nëse pasohet, do të thon pasohet Zoti. Zoti të obligon me ndjek fen. Feja të mëson kush është Zoti. Prandaj është është e pakuptim të si pytje. Nëse është për qëllim ajo filozofia e aty në filozofëve të kalbur, të cilët thonë, na po besëm Zotin, s'kemi në për fej, na e ndjejmë Zotin, na i themi, si e ndjejmë ti, si e beson ti, me qëfar regula më shtet është për të shku të zotin ose për të adhuru zotin, për të njofë zotin, me mendjen të anë, të mendojsh se unë e besoj zotin edhe e adhuruj zotin pa fe, në themi, kjo është prallë. Populli thot, prallë, prallë, hanë qani ara. Salamu alaikum.